time since I came around. Been a long time, but I'm back in town. Martohet Lady Gaga, këngëtarja ekstravagante që në fillim të muajit korrik është parë të kërkojë për fustanin nusërie, por zërat janë përforcuar dhe më shumë kur Taylor Kinney është shfaqur në një foto në Instagram me unaz në gisht. Në Instagram shkruhet "unaza ime personale". Me sa duket, çifti që ka qenë prej 3 vitesh të dashuruar me njëri tjetrin, kanë kurorzuar dashurinë e tyre në fshehtësi të plotë. Edhe pse çdo gjë në lidhje me të ardhmen e saj ka qenë sekret, Gaga në një intervistë foli për herë të parë për dashurinë e saj. "Të jem e sinqertë, ai ka qenë me mua për një kohë të gjatë, pavarësisht problemeve të mia me drogën dhe problemeve të tjera. Kështu që ai është një person i mrekullueshëm", u shpreh këngëtarja. Çifti është njohur në xhirimet e videoklipit You and I. Kaq është njoftuar për dasmën sekrete. Tani presim vetëm fotot.